Sa ditë e bukur sot, shef. Se fundjavë, mirë duket. Shakat televizive janë një specialitet i formatit ton. Qa është ajo? As lule, su plaqe. Ne jam e lim. Në Gratskën ton kanë rënë me dhjetra personazhe VIP, ndaj të cilve shpesh jemi treguar të pamëshirshëm gjithmonë në kuadrët lojës. Por sonte, i ftuari ynë special, pjesë e një kamere të fshehtë për të mos u humbur, është ky personazh anonim, rreth 40-tave, i cili vjen nga qyteti i Peqinit. Si erdhi ai në redaksin ton? Çfarë lidhjesh ka me ne? Dhe pse i duhet bër kamera e fshehtë këtij personi krejt normal? Këtë do të ndiqni në episodin e parë të Takim me Piranjat. Historia e këtij individi me emrin nisi para 3 muajsh, kur në numrin ton zyrtar na erdhi ky mesazh audio. Si ka ndonjë mirë? Nuk ka ndonjë, jo, desh pimi ka pas këtë, do të jap në lek. Me më kamë me WhatsApp të dushëm. Dhe pas audios, ai na përshëndeti me një foto ku shfaqet diçka e ngjashme me një organ gjinital mashkullor. Nuk është i pari, dhe as do të jetë i fundit që ngatrohet me personat e gabuar. Prandaj, në fillim e shmangim dhe i tregojmë se kush jemi. Por ky amshori i Peqinit nuk është se kuptoi shumë nga mesazhi që i dërguam, por vazhdoi me intensitet t'i jepte dashuri piranjave. Të duhej shmangë, ne nisi foto komplet trupit, më pëlqen më dy. Do të jap në lek mi ku do të takojmë. Edhe pse nuk merrte përgjigje nga askush, i cili ka një jetë të ndarë mes Peqinit dhe Greqisë ku mbledh ullinje portokale, vazhdonte të dërgonte pa fund audio vështirësisht të kuptueshme dhe foto të një objekti mikroskopik që tek një person normal do të quhej organ gjenital. E pe foton. Një robi mirë, jemi urë, po të lirësh me mundit dhe shafë që një salë kjef të bësh. Bjej foto të kërishim në gjokës në kërishim. Njësur nga dëshira e ti e madhe për të njohur me ne, i japim mundësin që të komunikoj njëkohësisht me dy nga piranja tona, Kamilën dhe Jonën. Kjo e fundit nuk e mori seriozisht këtë angazhim kaq të rëndësishëm dhe e zhgënjeu shpejt, i cili dukej se donte të krijonte një raport serioz dhe të qëndrueshëm me të. Ti që ke fare, ik more mos më bezdis më se nuk të njoh. Ti jam fundu të du shumë, shumë rrihet pa dy. Por Kamila nuk ka të njëjtin mendim për këtë dashnor 40 vjeçar të piranjave. Ajo me durim dhe vetmohim të pashoq komunikon për javë të tëra me të. Dhe në realitet, merr vesh disa gjëra që, nëse janë të vërteta, e kthejnë nga Peqini, nga personazh qesharak, në një individ të rrezikshëm, ndaj të cilit duhet ndërhyrë më një herë. Dorë më rama, a shi, i bit 4-5 herë, kam 2 mujë, 3 mujë pa bo fare. Ti se ke problem që unë jam 13? Jo, ma unë se që që ke ti, po unë jam përgatë jo. E ke provar në një herë me ndonjë një 13 vjetë që ti? E kam fërku në gjokë, si kështu. E kam lajë këtu, po e karë në shpi, kështu. A e tërgoja, a e të godi ati dhe nuk flasë më me tëmë. Unë sa fu të dorën të në jo, se se e sa që bënë jo. Unë sa më shërë mua e më qizët, dhe të më dje që shu ishte. Këtu, për Kamilën tonë, gjërat bëhen serioze. Prandaj ajo nuk e trajton më a**tin si personazh të kamerave gazmore, por si një person të rrezikshëm për shoqërinë dhe vendos që t'i bëj atij një surprizë që do ta mbaj mend për gjithë jetën. Unë do vi takoj ku dukesh, pini kafe ne vazhdojmë punën, ne. Asun do të të du jihman ma e, s'pam rrgjit për një bibi me dorë, për në më në bjerna, kam kom kujtu ty, e kam k***i mahën, një dhe shërsh t***in të kam në gjokësi. Me rastin e kësaj dite për të shënuar, redaksia kthehet në një hotel të qetë periferie, që nga recepcioni, e deri te tapeti i kuq në hyrjen e suites së prenotuar. Brënda kësaj suite, janë rreshtuar një tuf piranjash të cilët me si presin të kafshojnë personin e parë që do guxoj ta kapërcej atë portë. 40 vjeçari e ka vlerësuar së tepërmi këtë takim special me Kamilën tonë, prandaj paraqitet në takim në orën dhe ditën e caktuar, më i motivuar se asnjëherë për të kaluar një ditë pasionesh të paharrueshme. Ja.
Ska të kesh, nuk është punë. Ma të janë e ke? E, s'ka të kesh në herë dhe e ke tullë Tiranë. Të në parë që vjenë Tiranë? Po, po. Se do kënaqim. Tjepret i entuziasmuar këtë fjalit Kamilës, pa e ditur se kjo e fundit është duke imaginuar një lloj krejt tjetër kënaqësie, të cilën e provon sa herë demaskon personazhet të tillë si ai. Por nejse, tani ka ardhur momenti shumë pritur, kur hamshori i peqinit do të përballet me surprizën të cilën nuk do donte të provonte askush. Më sakt, përballjen me këta tipa që janë vënë në pozicion luftimi, të gatshëm për të goditur prenë e radhës. Hyrja triumfuese e a**it e ndez me njëherë atmosferën dhe entuziasmon piranja tona, të cilat, një lloj si peshku i famshëm mishngrënës, sulmojnë në tufë dhe nuk pyesin as pak për rregulla. Ata thjesht duan të kafshojnë sa më fort. Të të prezentoj një çik. Ne jemi piranjat. Po jo, jo piranja. Po për të bëmja dy pyetje dhe mund të ikësh. Qico. Qico, më të shqico. Ne jemi hotel piranjat. Po. Tani cilën nga ne gocat pëlqen më shumë? Mos se di, s'kam po pyetje. Po mirë, nuk e more parasysh që ke kontaktuar një emision investigativ? Po, di, po jo. E di, e ke bërë me qëllim me vetë. Po, di, po. Ma them brëm ç'kishe ngacmuar një vajzë 12 vjeç. Edhe jo, nuk ka ngacmuar. Pasi shikon që situata nuk është në favorin e tij, hamshori i peqinit mendon një plan të thjesht por efikas. Të vrapoj me sa i han këmbët. Plan që në fakt funksionon. Po ti erdhe se isha 12 vjeç, o bor. A erdhe se isha 12 vjeç? Ti. Hajde mos të shkoj në hotel se jam 12 vjeçë. Hajde më ngasmo se zgasmova të vajzën në lajqë. Dalo më mësë nga lozë më rëtëshë. Kjo ishte historia e shkurtër e hamshorit të peqinit. Legjenda thot se ai është ende duke vrapuar. Dikush madje betohet se e ka parë në Greqi duke u stërvitur për maratonën e Athinës. Por kjo pak rëndësi ka. E sigurt është se ky manjak do të mendohet gjatë përpara se të ngacmojë vajzat e vogla. Në të kundërt, do të përfundojë sërish në ndonjë suite hoteli, bashkë me këta të çmendurit.